Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe përshëndetje nga emisioni ynë sportiv këtu drejt për drejt në RTS Shkodra. Jemi mësuar që në këtë studio të flasim vazhdimisht për Vllazdin dhe në fakt ky është qëllimi kryesor për të folur për sportin shkodran dhe atë evror në përgjithësi, por tashmë jemi sfostuar në emocionet e Europianit 2024 që po zhvillohet në Gjermani dhe sapo ka startuar mbrëmjen e sotme me një ceremoni më të vërtet interesante hapse dhe ndeshja e parë zyrtare Gjermani-Skoci e cila u mbyll me fitoren e thellë të gjermanëve me rezultatin 5-1, një Gjermani që menjëherë lëshon sinjale për një titull botëror. Gjithmonë Gjermania ka qenë e ashpër, ka qenë pretendente, por ky start ka qenë barë, ndoshta mund të jetë një domethënie e madhe për këtë kombëtare. Të flasim pra gjithësisht për Europianin, do të ndalemi sonte për këtë ndeshje, por edhe kryesisht për prandeshjen Itali-Shqipëri që luhet nesër mbrëmje. Do të kemi larmi në këtë emision, do kam një panel të përzgjedhur që më njëherë po e prezentoj, është dyshja e analistëve të futbollit që do të jetë e përhershme në këtë studio, është video analisti Ardit Mani, mirëseerdhë Ardit, si dhe trajneri i futbollit i futbollistëve të Vllazdisë Edmond Doçi, mirëseerdhë Mondi. Mirëmbrëma, mirësugjeta. Së bashku me këtë dyshje, sonte është edhe një specialist i minjor i gjykimit, një emër mjaft i njohur në Shkodër dhe me xherë, Mjell Shkëmbë, mirëseerdhë Mjell. Ju shikoj që jeni me shënime. Po. Me shënime, jo të paka sepse arbitri kishte punë sonte. Nëse kishte penalti, kishte karton të kuq, e të tjera. Sistemi i VAR ishte në lojë. Kjo neshë... Mos më fut dokument sa të bëjë edhe prezentimin për publikun që ta dinë se çfarë kemi sonte. Pra përpose ti komenti, ka bisedën në studio, ne dhe të kemi lidhën e parë, dhe ta kemi me njëherë me terenin, aty ku kolegët të janë në teren dhe është Ani, pikrisht Ani Canaj, është kolegja jonë e cila është një kolegja re, se sa po ka sartuar në bashkëpunimet me televizionin tonë, do tjetë lidhja e parë pikrisht nga sheshi i pedonalis, aty ku emocionet kanë qënë të shumë të në mbrëmjen e sotme, por pas se Ani Canajt, që është lidhja e parë dhe kam me njëherë në ekran, po bëjmë e dijes për do të kemi edhe dy lidhjet e tjera të drejt për drejta, por do të kemi nga Gjermania. Lidhja e parë do të jetë me kolegun tonë, gazetarin i minjor sportiv Ervin Baku, dhe disi me vonë edhe me ish futbolistin e kombëtarës e Shqipërisë me shkodranin Çlirim Basha, i cili jeton prej vitesh në Gjermani. Por le të kalojmë me njëherë tek Ani, që është në shesh, mirëmbrëma Ani. Mirëmbrëma. Si e përjetove këtë ndeshjet parë, por edhe këtë debutim, po të themi, është një mërkato brenda RTS Shkodrës me praninë tuaj në ekranin tonë. Urime për fillimin e bashkëpunimit. Për sa i përket kampionatit Europian, fatkata më si klasifikoja ndeshjen e parë të Europianit që lajë të gjanë zonën e fanzonit edhe ja vjen shumë që të temë se sa i bukur është futboll dhe si fatkata më si shikoja njërës nga mosha më të ndryshme, fëmijë, të mushuar dhe të rritur, pra të gjithë ishim lidhur së bashku, pra për të parë dhe për shijuar në qytetin tonë të bukur të Shkodrës ndeshjen e parë të Europianit. Arini, ju keni pasur përvoja të ndryshme, edhe pse i një re, mund të themi që të një maturante me shumë perspektivë dhe me dashuri për televizionin, por kjo është përvoja e parë për sportin, besa di unë. Dhe si shkojmë mbrëmja sotme, diçka të veçantë shumë shpejt, se qëfar ka ndodhur aty në pedonale, qëfar keni pikasur me te për të asjellë publikut tonë? Fansat e Gjermanisë ishin vetë shumë të numër, por gjithashtu për çdo gol, për kishte shumë bëhurima, atmosfera ishte shumë e bukur dhe ishte tamam një skenë që unë sinqerisht e përjetova shumë. Në Shkodër në fakt ka shumë tifoz gjerman prej vitesh dhe ndoshta keni pasur mundësinë të kontaktoni ndonjë aty pranë, a mund kemi ndonjë intervista, ndonjë porrëndim, keni arritur të sigurojeni ndonjë personazh? Intervistat momentalisht jo, por do shikojmë më vonë. Pasi tani kam mbaruar dhe ndeshja dhe... Gjithsesi, falenderit për këtë lidhje të parë. Nëse keni diçka të veçantë, ndonjë personazh se do të jetë aty rrotull,
që aty pan jush është edhe kolegu jonë Mario Gjini, që shpesojnë të ju këtë dhenë dhe të ju japë një farë mbështetje me përvojnë e ti, dhe nëse keni diçka të veçantë për studion tonë, me njëherë kërkoni lidhin, keni në pultë e kolegët tanë që po e përcjellin emisionin, është Kryetekniku i RTS Shkodër Ravalmir Hysa, përgjithësi transmitimit i këtij televizioni Nino Jakova dhe kolegu tjetër Ensar Basha. Faleminderit për këtë lidhje të parë, Ani. Faleminderit. Kalojmë në studio dhe atmosfera erdhi nga pedonale, shpresojmë të ketë edhe diçka të veçantë. Kemi edhe një video që është realizuar, po do ta transmetojmë më vonë. Por ky rezultat po nisi me ju mundi 5-1 i thellë. Do ndodhë dua të them që qyqyrë si ardhë i kampionatë Evropian se me gjithë po përpishë. Ashtë më debër është një bukuri që pëse kumëtarja e unë shqiptarja merë pjesë dhe normalisht që është edhe më i bukur për ne. Qëse në Shqipni kena bëhë gjithmonë tifu për skuadrat e tjera, pak të ne kena një arsy për keme bëhë tifu dhe jena me Shqiprinë edhe kështu që shpresoj të shkojnë marë. Unë të them për neshën e sot me normalisht që e pritëshim nëshë, por duke pas edhe fuqin e futbolit Gjerman në ushta edhe në ushta të mezishe kanë pitë më rikëthyja dhe i herë më u bëhë kampionati Evropian në Gjermani edhe normalisht që e kishim blesu, por kishtë edhe ato problemet e vjeta si Gjermania. Në ushta edhe Skocia u penalizu shumë shpejt pasaj në eshe mori vja dhe në pëtë keqe me Skocinë edhe kushtë për Gjermani një fje më mirë. Por për këtë une e shofë Gjermanin pak dëshu sepse në mërojtje nuk ashtë se më pëlqe shumë. Jo për thjeshtë se mërojti nuk mërojti mirë, sepse Skocia nuk ishte fuqi me shku dhe në sunë, por njëra se si e qakullonin topin, dhe me thonë nuk mlete një siguri kur të ketë ekipet maja për para edhe në është ta mundet me pas probleme. Nisi shumë shpejt me gol ndeshja dhe Gjermanet shënuan dhe një farë njëre dhanë sinjalet e para, jo vetëm për avantajin, por edhe mbyllja ndeshjes me avantajin 5-1. Duket që është një Gjermani kërcënuese këtë edicion. 10 minutat e para, normalisht gjithmonë çdo skuadër mundet me bëjë ball skuadrave tjera, po unë gjithmonë kam theksu që mas minutë si 10 fillojnë me dalën pas skuadrat e mira dhe normalisht Gjermania bën edhe më shpejt se minutën e 20 golin e parë dhe çdo gjë ndryshoi. 10 minutat e para e pash një neshë shumë fort, një neshë shumë të luftueshme dhe mendova që Skocia do të rezistojnë më gjatë, por duke pas si si që ka Gjermania dhe normalisht që goli ardhi e përvërsisht edhe për tiri mund këtë gapu, për ishte një aksion shumë i bukur edhe i real shumë edhe goditje shumë e mire sulmuesit kryesor është më tepër për të bërë në Leverkusenit. Edhe normalisht duke pas edhe si si që ka në lojtarë të Gjermanis normalisht që bëjnë diferencen edhe të zhidhin momentin edhe kështë edhe futboli sa të kruzjet momentin atyre normalisht që edhe ne ishe të shkoj më mirë. Mirë shkëmë, e thamë në hapje të emisionit që dëshërimi të uaj duke se janë pikesh për atë sektor të uaj që mbuloni. Kjo ndeshje pati karton të kuq, pati penalti, pati sistemin varë, por edhe disa dilemat e tjera. Me që jena në hapje këti edicion ose të këti fillim emision është për Evropianin, unë në gjykoj krejtë shkurt vetëm një minut me një oftë opinionin sportiv me disa ndryshimet vogla që UEFA ka ba për këtë kompeticion. Është me interes të ta din dhe shikusi. Për 51 neshe që ka këtë kompeticion, janë 18 arbitra kryesor, përfajsohen në përgjësi nga një për shtetë, por banë përjashtim Gjermania me 2, Anglia, Italia edhe Franca, kanë nga 2 arbitra, tjera të kanë nga një. Ajo që duhet theksuar është sepse rrëth gjyshme atë në kanë kene edhe në kompeticionin e vitit 2001, që ka fletë për një ritmik në punën e arbitrave, për një profesionalizm. Gjdo neshje ka me pas si që ishte edhe dherët ashti, veçanta është sepse përveç një arbitrit kërësor fush, 2 asistenteve të 4 edhe 2 që janë një në varë e një në varë, ka me kene edhe një arbitr për gjdo neshje rezervë në stadion. Arbitri rezervë në stadion? Në stadion, pra për i defekt fizika, për i damtima, për i ashtu... Për gjyqtarin kryesor, apo për kryesorin? Për gjyqtarin kryesor. E veçanta është, sepse në këte kompeticion, është një arbitri shqiptar, naturisht për forësën Zvicrën,
Bekim Zogaj është prej Drenisit në Kosovë, një arbitër asistent me nivel të nalë shumë, ku arbitru edhe në Kupat Evropës, qka shaj i mirë. Shaj i mirë është sepse unë them që me siguri i kompeticionin tjetër mas 4 vjetë do të kena dhe arbitra shqiptarë, aty shajat janë vanë, sepse arbitra shqiptarë arbitrun edhe në kualifikuse. Gjorgji arbitroi Austrinë, Gjaja ishte në varën dy neshe, kështu që edhe niveli skuadrës kombëtare, edhe niveli arbitrave shqiptarë do të arbitrojnë, në thojza UEFA-n që kompeticionin tjetër me siguri me pas një arbitrë shqiptarë atje që do t'ishte sukses. Kalojmë tek ndeshja, cilat janë ato komentet dhe vretjet tuaja për arbitrit? Kjo ishte sa për informacion, kurse ja vlen me thënë se këto ishin thjesht dhana e ndryshimit në rregullore që duhet theksuar është sepse nëse deri sot më fal se të po të haj vetëm një minutë kohë. Nëse deri sot të arbitri mund të ketë protestuar do kushdo, tash i nuk lejohet vetëm kapiteni i skuadrës. Jo, ose kjo ka qenë gjithmonë. Ka qenë, por është kaliru. nuk është respektuar. Kurse për skuadrat që kapiten skuadrat kanë portierin si Italia tjetër, mund kapiteni autorizon i person tjetër. Pra çdo protestë lojtarit të arbitrit në shkot automatikisht me karton të verdhë nëse shkon te arbitri për çka do. Edhe më thon si në kuptimin e mirë të fjalës. Vazhdojnë me kënë me 5 në rime, edhe me 1-6 kur shkon shtesa në zonë. Kapjet në zonë për fanelet nuk në shkohen ma me kartonin e kuq, që kena i shamu në analog të neshje, sonte, por vetëm penalti. Pra ka vetëm mas teknike, jo mas disiplinore. A kur duhet penalti, por nuk jo, ka karton. Nuk ka karton. Që e kundër të kokën, deri tash. E veçanta është apërsos teknologjia, pra qipi të tupi, nëse ka kënë vetëm për vinë fatale, ta që shërben edhe për penaltin, edhe për offside. Si shërben për penaltin? Për penaltin, shërben për me pa ku, kur momenti kur nisë të tupi, e njëta gjë, dhe kur bëhet viza për offside, edhe për penaltin me pa, nëse tupi është mërë në kuadratit, mu siguru 100%, lojtari në kohën kur ka hi tupi mërë në diçka tjilë, sidomos për offside-in, qipi ka me lujt një rol shumë të rëndësishëm, sepse është momenti goditjes topit. Sepse gjithmonë kur gjykojmë një offside, harrojmë me pa goditjen e topit. Tash me qip në sistem, virojësit atje në studio i del... Kjo penaltia që u lasonte, kishte favor në njëri për këtyre elementeve të reja? Kjo penaltia që u lasonte... Sepse arbitri shkoj dhe e vëzhgoj në varë. Kjo nuk është e njëjta gjë me këtë ullëzimin e FIFA-s, por si logjik, në katë vështrimin tëm, arbitri që në shkoj me kartonin e kuq të penaltia të rasti i dyti penaltis, unë mënoj që natë neshje që gjithë shka ishte fair play dherë në të moment, vërtet në rrime ishte pak brutale, por ishte me gjithë top, edhe penalti, pra me logjiken që mos me dhanë dy në rrime për të njëjtën mas, pa mërësi se me nëjë strekt regulores mase ka drejt arbitri, por në kanë vështrimin tem, për mu një i dherë do të qote neshjen ma në ekulibra, sepse u prish balansa numerike. Kurse për penaltin e parë, për rasin e parë të penaltis, unë menej që arbitri frances nuk ishte në atë nivelin që u pritë në eshja hapse. A ishte krejt afer, dhe penalti, më nëjë varë janë zorë jashtë, një kohë që a ishte në pamjet parë, duhet të shifte ma mirë se sa varë në studio. Kështu që nëse gjykojmë arbitrin, me që kalume të arbitri, unë menej që arbitri sonde nuk ka kanë nivelin e eshjes, edhe në pritshmërinë e ti. Mu duk pak i mefsht, me i qëtësi të teprume, që shka difton, me thanë, mos mobilizim nga bojmë, sepse kushdo në atë neshi mobilizohet në ekstrem, por nuk shkelqej arbitrimi së do. Mirë, do të shkime, do të vjojmë në vazhëmësia me të tjera episode, kërkoj djesë dhe atit manit për fjallin që do të kishte me njëherë me pas, sepse regjia me bën me dije që kemi drejt për drejt nga Gjermania, kolegën tonë Ervin Baku, që pa tjetër do të na informoj, do të na sjell emocione, episodet të ndryshme, sepse ka 3-4 ditë që përjeton në Gjermani, pikisht e këte prag evropiani, por shpresojmë të ketë detaje interesante.
E pres të vinin në studio, po. Mi mbroma Marku dhe mi mbroma të ftuarit e panelit tën në këtë emision. Nuk po të shikoj më atë dekorin ku që zi, sepse ju shuni, jeni karakteristik për to, për to festime, për jetimin që e keni me kombëtarën e Shqipërisë. Dëgjoj, ne kemi ne doan kemi ardhur me makinë dhe kemi mbritur diku rreth orës 20:30 të mbrëmjes në Dortmund, dhe pam ndeshjen e parë mes Gjermanisë dhe Skocisë dhe i gjithë Dortmundi është veshur kuqezi. Domethënë se është e frikshme në thojza, sepse vërtet priten 50,000 më shumë, po Dortmundi në çdo rrugë, në çdo shesh është veshur i kuq. Pra ai muri i verdh i Dortmundit, i Borussias Dortmundit, jam i sigurt që ditën e shtunë do të zëvendësohet nga një mur i frikshëm i kuq. Këtë shprehje ka konsumuar sot edhe kryeministri i Shqipërisë zoti Edi Rama me sa pash disa komente mediatike. Nuk e kam dëgjuar. Problemin e murit e tifozërisë dhe ato emocionet dhe tifozërinë e madhe që do të jetë edhe e Shqipërisë, sidomos përballë Italisë. Tifozërinë e Dortmundit e njoh që nga viti 1997, kur jam akredituar për herë të parë në UEFA dhe FIFA, kështu që ai muri 25,000 të tifozave të Dortmundit është i unik në Europë. Nuk do të jetë ashtu për këtë ndeshje, sepse aty ata janë në këmbë, po këtë herë do të vendosen stolat për arsye të sigurisë, por signali i Duna Park do të jetë i mbushur i kuq. Domethënë ne do të ndeshjen e tifozëve do ta fitojmë patjetër dhe unë shpresoj që edhe në fush do të jemi fitimtar të shtunë. Ervin, si u prit fitoria e Gjermanisë sot në ambientin gjerman aty ku ishit ju me atë atmosferë që ndoqët ndeshjen? Si ta thash, ne kemi ardhur me makinë dhe kemi përshkruar gjithë shtetet me Kroacinë, me Slovenin, me Austrinë dhe me Gjermaninë, janë veshur të gjithë me petkun e europianit dhe patjetër që është një fitore premtuese, edhe pse shumë e lehtë, sepse në letër nuk ishte e tillë, sepse u përfol që kemi të bëjmë me Skocinë më të mirë të gjitha kohërave, po pam një fitore të lehtë dhe pam një Gjermani dominuese që me kthimin e Toni Kroosit unë mendoj që është një ndër pretendentet kryesore të titullit. Ndërkohë të kalojmë tek pragneshja Itali-Shqipërisë, si duket atmosfera në kampin Kuqezi, me asa ju keni arritur të kontaktoni dhe të keni informacione rreth kombëtarës, stafit teknik, Silvinjos, apo diçka tjetër me ato burimit tuaja të afërta? Po, pa tjetër. Dëgjo, sot futbolistët tanë kam bërë stërvitjen e parë në stadium, pra është në orarin e ndeshjes, pra në mbrëmje, ku ti merë njësh me stadiumin, me atmosferën e tjerë tjerë. Grupi është i plot, nuk ka dyshime për ndonjë dëmtim të mundshëm, dhe ajo që është më kryesorja është që grupi i futbolistëve është në një harmoni të plot dhe si tu është një atmosferë tejet pozitive. Kështu që unë mendoj që ne do të zbresim me shumë besim dhe koha do të jetë shumë e mirë nesër deri në orën 10 paradite do të jetë shi në Dortmund, po pastaj në orën 11 e mbrapa do të dalë dielli, do të jetë një temperaturë rreth 21 gradë, një temperaturë ideale për një ndeshje futbolli dhe unë mendoj që ne do t'japim më të mirë dhe do të kemi përshtypjen që do të luhet në Air Albania sepse thash pritet rreth 50,000 tifoza kuqezi, pritën rreth 12,000 italian, që bëjnë 62 dhe pritën rreth 4,000 gjerman, që bëjnë 66,000, kaj do tjetë kapaciteti stadiumit për arsye të sigurisë, pra nga 66,000, nga 81,000, do jenë 66,000. Me sa kam informacion edhe nesër në mëngjes, në orën 6 të mëngjesit, fluturon një charter nga aeroporti Rinasit me yjet e futbollit shqiptarë,
me ish futbolistët shqiptarë që kanë luajtur, më së tyre janë edhe Shkodranet, Rudi Vata, Hysen Zbjani, ndonjë tjetër që do t'jenë të pranishëm, pra federata ka përzgjedhur dhe ka respektuar këto hyje për t'i transportuar me charter direkt për sfidën Itali-Shqipëri. Po, do t'jetë në orën, është një charter në orën 8 të mëngjesit. Dgjoj, kjo është një iniciative. Dhe sa komunikova me Rudi Vatën, në orën 6 është nisja në arinë. E po në orën 6 me siguri duhet jetë në aeroport, se unë kam një informacion që duhet në orën 8. Po nese, pak rëndësi ka kjo. Në orën 8 e konfirmon edhe Edmond Doçi se ka burime, më sa duket me Zmijani. Po, normal, me ishte Zmijani. Tashti, jam në regull, apo jo? Jetë në regull. Po unë kisha një duke se Rudi në komunikim me mua ka logaritur nisjen nga Tirana, nga hoteli ku është sonte duke pushuar për të qenë gati. Jo, pra, ai ka komunikuar orë kur duhet jetë rinë, se duhet jetë 2 orë për para. Dgjo, Gac, nuk është një përzgjedhje yjesh, është një iniciativë e federatës. Një element parënësi, por kisha fjallën tek respektit që Federata Shqiptare e Futbolit Po nuk është ka rezervuar për këto emra, për këto hyje që kanë dhënë shumë për kombëtarin e Shqipërisë. Gac, nuk është një përzgjedhje. Kjo është një iniciativë e Federatës Shqiptare të Futbollit që e bën për herë të dytë. E bëri në 2016-ën kur i ftoi në Lons të Francës për ndeshjen e parë Shqipëri-Zvicër. Pra, mjafton që ti të kesh luajtur 1 minutë me kombëtarin në historinë e futbollit shqiptar dhe ti do të jesh nesër në tribunën e stadiumit të Dortmundit. Pra, të gjithë futbolistët që kanë luajtur qoftë 1 minutë për kombëtarin, është hera e dytë që Federata Shqiptare e Futbollit i fton në aktivitetin e saj madhor. Ervin, për ta mbyllur për ju, sot keni qenë shumë optimist edhe me një shkrim të botuar në mediat online, duke dhënë garanci për një sukses të Shqipërisë. I qëndroni asaj që Shqipëria merr pikë me Italinë? Jo. Pse jo, dhe tre pikë ka optimizëm në opinion. Dgjoj, unë nuk kam dhënë garanci, sepse unë nuk jam Jezus Krishti që t'jap garanci. Ama unë mendoj që ka ardhur momenti që ne mund të ndërrojmë për gjëra të mëdha dhe nuk ka absolutisht asgjë të keqe të ndërrosh, e kupton, natyrisht që ne shqiptarët kemi një kompleks inferioriteti që e kemi brenda nesh dhe nuk guxojmë të unë mendoj që sot Shqipëria i ka të gjitha kushtet edhe në futboll që të arrijë majat. Kështu që e bëri, se e kam përsëritur disa herë këtë, e bëri Greqia në 2004, pse mos ta bëj Shqipëria në 2024? Këto djem janë lindur dhe rritur dhe formuar jashtë shtetit dhe nuk kanë absolutisht asnjë kompleks, kështu që dhe unë kur dëgjoj, sepse para një jave fitoi Alcarazi Roland Garrosin, kur e intervistuan kur ishte 12 vjeç, e intervistuan sa i shkonte mblidhë të topat atje. E intervistuan kush është ëndra jote të luash tenis? Jo, tha, ëndra ime është të fitoj Wimbledonin dhe të fitoj Roland Garrosin. Wimbledonin e fitoi vjet, Roland Garrosin si vjet, vetëm në pak vite. Kështu që atë nuk e quajtun as për të çmendur, as pastaj nëse un gaboj dhe ne nuk fitojmë asgjë, punë e madhe. Rëndësia që duhet të mbështesim kombëtarin e Shqipërisë dhe të kemi besim, gjithçka kalon nga truri dhe nga mendja dhe nga ëndra, pastaj bëhet realitet. Ervin, të falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Na duhet të shkëputrimi për momentin sepse kemi edhe një panel të përzgjedhur me Mill Shkëmbin në studio Edmond Doçin dhe analistin tjetër Ardit Mani, por do të kemi edhe një lidhje tjetër të drejtë për drejtë me Gjermaninë, me një Shkodran ish futbolist kombëtares me Shtirin Bashën për të marrë edhe nga ai emocionet e këtij europiane që sapo ka nisur sonte. Faleminderit. Faleminderit Gaz dhe përshëndetje të gjithëve. Gjithmirë. Ardit, tash më u konsumuam shumë gjëra, por ai opinioni juaj. Nisi nga një pjesë e formacionit që i boni Gjermania, është ky formacion është përdorur edhe në ndeshjen me Francën, me Greqinë, në ndeshjet midësore dhe me Hollandën, i cili është formacion fitues, si me Francën 2-0, si me Hollandën 2-1, ashtu edhe me Greqinë 2-1. Du me më vonë sot, më thon drejtën, u prit një skuqsi shumë e fortë,
edhe nga komunikimet që ka bë, nga informacionet që ullonen para ndeshjes, megjithatë unë mund të them që pa me një skuqsi që ndoshta në letër ishte e fortë, por në fush nuk tregoi ato mundësina. U shpalosën me një formacion 3-4-3 ku në fazën mbrojtëse u kthynin me 5-4-1, por me të thënë drejtën 4-2-3-1 i Gjermanisë tregoi cilësitë e mesit fush me Gundogan, me Kroos edhe me një lojtar Andrić shumë i fort, një tip 6-it që me të vërtet spikati sot në ndeshje, por pashë edhe Mittelstand dhe Wirtz, të cilët krahun e majt sikur ishin më potent se ekipi kundërshtar. Do të them pa me një Gjermani me një qarkullim topit shumë të sakt, me një mesfush që çdo moment e kishin ishin kontakt me topin. Dhe u kthyme tek ajo Gjermania që në momentin që të bën shënon gol nuk ka më mshirë për ekipin kundërshtar, por vetëm tenton sulmoi dhe shënoi gola. Shpresoj që të vazhdojnë kështu. Një shpërthim, një sinjal serioz se nështë Gjermania avasonte. Nështë është edhe favori që losin edhe në shtëpi vet, por me të thënë drejtën mendeshin që bënin, kam përshtypjen se është favoriti kryesor. Po mbarojnë sa shtjerë, sepse janë ndeshjet e para dhe ndeshja e para normalisht. Sa kam informacion, Rezia ka edhe një video të shkurtër, një atmosferë festive që tifozëria gjermane ka festuar një prej golave në një lokal që po e ndiqnin ndeshjen. Po, presim videon nëse është gati, por gjithsesi. Shqoqëm këtë atmosferë të tifozëri Gjermane dhe regjia me bënd të ditur për ishte dhe gati dhe me heret, kolegja jone Ani Cama që është në Pedonales, atje ku e shqoqërën dhe kolegu Mario Gjini. Kemi diçka të re, Ani, nga Sheshi? Po, përshëndetje, atje jam këtu bashkë një tifozë shumë të zjarë të Gjermanisë dhe më të drejtë të dy pyetje. Fillim se të duk hapja këti Europiani, ku pra ndërrua legenda e futbollit Gjermani. Hapja ishte bukur. Ndërimi legendave është një formë respektit për nga ana e tifozëve, edhe më pëlqej shumë. E meriton një figurë e tillë për një respekt kaq të madh. Dhe si fazë gjermanë ndjeve në momentin pra kur Gjermania shënoi secilin nga golet? Tashi, me forcë si tifoz nuk do di më nal, por ta gjykojmë edhe pak në aspektin sportiv. Gjermania luajti relativisht mirë, më pëlqej shumë. Sidomos lojtarë që shënuan golat, domethënë Dyshja, Musiala, Wirtz si ishin tepër mirë në mbrëmjen e tyre, mund të them. Komplet si Gjermani është rikthy aty ku duhet me kanë, nuk kena më atë Gjermani që me pas frikë nga kundërshtar, por me çdo kundërshtar me pas frikë Gjermaninë. Shumë faleminderit. Pra kjo ishte edhe si ndeshja pa nga një tifoz gjerman. Ani, faleminderit për këtë lidhje, po ma pyet edhe Dodin, sepse është një kolegë mediatik që krahas tifozërisë shkodrane gjermane, ai punon edhe në media, si një operator me të vërtetë i pasionuar. A beson se Gjermania do të jetë kampione e Europës këtë edicion? Të shpresoj, mendoj që po, sepse cilësitet janë, ekipi është shumë i mirë, ka motivim, plus si herë që motivimi më i madh është sepse lund në Gjermani, edhe besoj me pa me shumë dëshirë do të kisha dash një finale Gjermanin kundër Francës, ku do të fiton të Gjermania. Nesër, Itali-Shqipëri, shumë shkurt për të mbyllur parashikimi juaj. Nesër, qefi është me fitu Shqipënia, por
Italia një kampione në Soqi, besoj se do të fitojnë 2-0. Faleminderit, faleminderit për këto mendime që dhatë. Faleminderit shumë edhe kolegës tonë Ani Camaj që sonte, siç tham, debutoi për herë të parë në një emision sportiv që shpresojmë të jetë një ugur i mirë për vazhdimsinë e bashkëpunimit me këtë televizion, pra me RTS Shkodra. Faleminderit Ani, natën e mirë. Shumë faleminderit për natën. Rikthehemi në studio. Aty ku ishte duke e përfunduar pikërisht për Gjermaninë që jep sinjale, domethënë se do të marrim një opinion edhe nga Shlirin Basha pak më vonë, me konkret sepse ai ka shijuar drejt për drejt këtë fitore. Me të drejtën qarkullimi, cilësitë e Toni Kroos edhe Gundogan tregunin edhe i herën që mes fusha Gjermanisë jep siguri për vazhdimsi. Por normalisht që ka edhe emra si Musiala dhe Virtus se cilët me të thënë drejtën sot tregunin që kanë cilësi dhe janë shumë të frikshëm për mbrojtjet kundërshtare. Qarkullimet e topit edhe herë po i kthehem mbrapa, qarkullimi i topit i Gjermanisë edhe vertikalizimet që bënin nëpër krah rrezikuan shumë portën skoceze. Megjithatë, them ndoshta ishte prova e parë e gjermanëve, por kanë ndeshje edhe më të vështirë sepse kanë Hungarinë dhe Zvicrën, janë dy ndeshje që me të drejtën, sidomos me Zvicrën është një përballje pak e vështirë, por Gjermania bani hapin e sigurt dhe ecë ndoshta e sigurt, më qetë ndoshta në për ndeshjet e ardhshme. Të rikthehemi me specialistin e gjykimit Mjon Shkëmbi. Po kalojmë tashmë direkt tek pragnëshja Itali-Shqipëri, një treshe gjermane i është besuar për të drejtuar, për të vënë drejtësi, thuhet kështu në gjuhën sportive, për të vënë drejtësi në këtë ndeshje që pritet me jashtëzakonisht interesim dhe sipas informacionit do të jetë një tifozëri shqiptare që do të dominojë në stadium. Si të qava Doqi, është hera dytë që shqiptarë tashmë bajnë tifo për ekipin e tyre. Pra është i dytë evropian që marrin pjesë. Kja është një kënaqësi, sepse gjithmonë dikush me Gjermaninë, dikush me Italinë, tash jena tan me Shqipërinë. Dhe është vlerësu kjo ndeshje prej të gjithë organizatorëve, edhe prej komisionit të arbitrave, kanë caktuar një ndërtreshje më serioze, biles ndoshta i kjo treshe që ka me arbitru në Semrama, unë menoj që ka me vazhdu ndoshta edhe ndeshjet më të vështirë të kampionatit deri në finale. Pra gjikoni se kjo treshe kjo treshe është në kanë vështrimin tem, është treshe që ka pas më pak gabime këto dy vite të fundit. Është një treshe arbitrash që ban arbitron ndeshjet më të vështira në Gjermani, edhe në Kupat Evropës, janë arbitra të ri me shumë perspektivë. Edhe me shumë përvojë, pra me gjithë se tri kanë edhe shumë përvojë në kampionat Gjerman dhe në kampionat në Kupat e Evropës. Pra kjo fletë për vlerësim, sa për neshen ka një entuziasm, me thani të prumë nuk ka pëse se tha mirë bakun, lejtarë tërë janë barabartë në kuptimin e kushtëve të ku trajtohen, ku stërvitjen, losin me skuadrat barabarta, por nuk duhet me harrujt një shka që vetë pjesmarja në këthe kompeticion është një sukses i malë. Pra, ekipi kombëtar, Federata e Futbolit, a kuptan që unë e lidhi direkt suksesin me Federatën e Futbolit, pa marësisht se ata lojtarë janë rritë me munin e tyne, me servitin e tyne atje, po organizimi i Federatës Shqiptare e Futbolit është një nërshkaqet kryesore që kena i kombëtarë në nivellet tila, që për rritë autoritetin komit shqiptarë në botë. Për të shkuar me te dhe për të hambyllur me parashikimin tuaj në pragneshit Itali-Shqipëri, sytë veshet e gjithë vëmendja është tek Armando Broja, ta pranojmë edhe pse ne na tërhesh me tepër si verior dhe kjo studio natyrisht se i takon ta promovoj si Brojën, Hypsen apo kumbullën e shumë futbollistëve të tjerë nga Veriu. Mendoni se është momenti i Brojës? Urojmë tjetë, normalisht duhet tjetë, a i nuk ka në ku kur gja, është paracit mirë, nuk është në formën e ti matë mirë, sepse vitin e fundit a i nuk ka lujtë regullisht, por entuziasmi ti, pjekunia ti tashma, përvoja autoritetit, është i qlirum,
ka dhëna të jashtëzakonshme. Unë nuk e di cili futbollist shqiptar deri sot i ka pas treguesit edhe fizik, edhe teknik, edhe energjik, edhe shpirtin e garës, mënyrën e shpërthimit, lojën me top, edhe pa top. Pra është një lojtar me tana cilësit nga në vështemi të. Edhe kur shkëlqej para një vitit e gjysh, të tanë... Për para dëmtimit që kishtë. Për para dëmtimit, të tanë folën me superlativa. Si kur ra pak opinioni, por prapë unë menej që është pika ma forte e ekipit kaptar. Ashtë një shansë i malë që e kera në kaptar një së mund të tjelë. Manej, futbolë është edhe fatë, shpresojmë që tjetë në momentet mira edhe të funksionojnë loja në favor të ti, në kuptimin të luhet me te, të shfrytëzohen aftësitë e ti. Edmond Doçi, Itali i Shqipëri, nuk është vetëm broja, ne u morëm me brojën sepse është një personazh shumë i lakuar nga gjitha mediat, jo vetëm shqiptare, por edhe italiane, europiane, dhe është momenti i ti, por formacioni se paka shumë e ka përzgjedhur Silvinho, si pas jush, është me i goditëri? Po normalisht që ta njëri mundohet me bëma të mirë, dhe mendoj që për momentin është ma i goditëri, edhe në që se shovim gjitha eliminatorët, dhe me thonë rrimi vetëm është që është bërë që ka leshi broja, edhe mendoj që është bërë mirë, sepse që ka leshi në është ta ka një lëtarë ma luftarak, por cilësit e brojës nuk i ka pasë, edhe normalisht që broja është shumë një lëtarë cilësore, edhe me dana që e kanë shprej edhe gjithë që rallë herë mund t'i vinë Shqipërisë, edhe normalisht që shpresoj që ta gjerë një gjatë tjilë. Por në duke me folë për neshin, unë me thonë një gjatë që qëse Shqipënia dhe me thonë i përgjigjet nanë fizike ekipit italian, atyre ne du t'a kena neshin edhe mu atlete dhe mendoj që du dojnë me një rezultat pozitiv, se po t'a shohim në anën teknikisht të gjithë lojtarët e Italisë, janë lojtarët, tri lojtarët që vrapojnë, edhe kurse cilësia me topin nështë nuk është ajo që kena jenë amësu me po Pirlo e Biagio e lojtarë shumë tjerë italianë që kanë bërë diferencën me topin, kurse sot janë lojtarët tri, vrapojnë shumë, por kanë mangësi aty për raportet e kanë tregu edhe neshit misore, po edhe ashtu edhe eliminatorët e në grupë. Dhe normalisht që unë edhe jam thjesht i menimin që se ne fizikisht jena në nëllësin e duhur me Italinë, atëherë normalisht që du të shohë me një rezultat pozitiv, sepse nga ana teknike edhe ne jena ekip teknik, por nga ana fizike mendoj që du të rezistoj me të shkojmë shumë një. Për të këthuar për sri tek broja, ishtë të njerë i kumëtarës e Shqipërisë italiani Dani Di Biazi e shprehur në mediat italiane kujdes Armando brojen. Po, a i paremon Italinë, duke sigur është në anën e italianëve, kur thash, i të regon pikën më të fortë të Shqipërisë. Kur thash në anën fizike, unë e thash, sepse broja në anën fizike, mund me bërë diferencën e ti me shpërthimet e ti me shpecin që i ka me topin, edhe shpecin edhe e veprimit, edhe normalisht që mund me bërë diferencën, sepse tjetë një lutarë shtatë lartë edhe me shpeci, edhe me një përdojim topit adiniru shumë, normalisht që a i mundet me bërë diferencën. Edhe mendoj që aty është edhe piksonimi që gjdo top me dalë aty të broja, sepse e ka atë që një sëlmu sot i kohës, atë shpecin e duen për me shku të pota. Edhe mendoj, për ne edhe në është të mështetet dhe kumëtarja shqiptare du të mështetet të broja, sepse edhe loja Shqipënis mendoj se pa me përqenru lartë në pressing në gjithë kohën, do t'jetë ndoshta edhe në shumicën e neshës në mbrojtje dhe të kryoj një hapsinë ose një kundërshtim me Armando Brojën. Ardit Mane, të sektore juaj edhe me konkretë si videoanalistë, skemat e Brojës se i keni studiuar? Paka shumë kombëtare shqiptare e la pothuajse idenë trajnerit, pak në dhe në neshim me Azerbajxhanin, ku pothuajse në 9 minuta ndryshuan shumë skemat. Gjallë që për cilën, jo vetëm Italinë, por do të amenu edhe me Kroacinë edhe në Spanjë, që ekipi jo nështë duke ba një mbrojtje gjysë nalë, dhe më thonë në 30 metrëshin e dytë, dhe normalisht duke prit kundërshtarin aty me shfrytëzu kundërshtarin, jo vetëm Brojës, por nga kena dy lojtarët kratë që marrin qendrën e fushën si winger i Asani, por edhe ose Hoxha, ose Seferi, janë lojtarë që edhe nga përgatitja fizike janë fizikisht mirë, janë fort, por edhe njofin këtë modulojet për me prit kundërshtarin dhe me dalë me kundërshtarin shpejt. Po thuj se këtë neshje me Italinë ne do të kena dy luftime njohjesht të mjera, sepse po thuj se 3-4 lojtarë, 4-5 lojtarë
losin në Itali dhe janë lojtarë që njihen mirë edhe me lojtarët e kombëtares tu si Gjimshiti, por Ramadani, janë shumë lojtarë domethënë që losin Hysaj, Aslani, janë pra lojtarë që e njohin mirë edhe ekipin e Italisë. Do të jetë një ndeshje e bukur. Shpresoj që euforia që kena mos na marrin përpara. Besoj se do t'i zjarrim punë, shpresoj shumë te një barazim. Shpresoj që edhe tifozëku të jetë augur i mirë për ekipin tonë. Normalisht edhe analizën e ndeshjes i kombëtares është italian, që e njeh mirë edhe kombëtaren italiane. Që është në stafin e Silvinjës. Urojmë, është stafin e Silvinjës. Urojmë që të shohim një ndeshje të bukur dhe si tifozët ashtu edhe lojtarët që shohin aty ku janë. Kjo është shumë e rëndësishme. Është shumë shpejt, pra nesër mbrëma në këtë orë ndeshja do të jetë e përfunduar dhe shpresojmë që të jemi entuziastë pas një rezultati pozitiv, një fitore do të ishte fantastike, por edhe me një barazim përballë një Italie të madhe do të ishte përmendimi do të ishte diçka. Shpresoj shumë te barazimi. Shumë pozitive. Kalojmë tek lidhja tjetër drejt për drejtë me Gjermaninë aty ku na pret Shkodrani më i njohur Shlirin Basha, i cili si për koincidencë sonte ka pasur edhe një ndeshje shumë të rëndësishme sepse Basha edhe pse në këtë moshë luan në kampionatin e veteranëve të Gjermanisë. Mirëmbrëma Shlirin. Mirëmbrëma Gafur. Mirëmbrëma tonë. U futa ju përshëndet edhe paneli, pra Mjell Shkëmbi, Edmond Doçi dhe Ardit Mani. Pala tonë. Respekte. U futa më njëherë tek ajo që patim në bisedë së bashku për para misionit, madje me dërguta një foto që Rezia ka të gatshme, foten e ndeshjes së sotme. Për çfarë bëhet fjalë në këtë ndeshje, Shlirim? Po, ishte një ekip shumë, si me thamë për shambull, Beleqiku, një kopniko që një ligë amatore, kishin sërte i që një zetetorin e themelimit, edhe në thire ne, si ekip ishë profesionistë që kërën Alemanë e Anë, Bundesliga, edhe për ta ishte në kënari si në shkoshim atë edhe të lushim me një ndeshje me tasët mitësore, kisha raketa ta të posët në asoj zonë kishin e atanë me pa ndeshje, në hanë ishte një për ta si dhe një tradicion, ishte në zetë dore, sa të ishte i ty, kishin pesë një klubit. Urimi për këtë angazhim tuaj që vazhdoni të jeni aktiv Basha, por na intereson më njëherë ndeshja sot me fitoren e Gjermanisë, si u përjetua? Tashmë jyni një gjysmë gjerman edhe pse një shqiptar më i njohur, por me pasaportë gjermane jetoni prej vitesh në Gjermani me familjen tuaj aty ku është edhe babai juaj, shumë i më i njohur Xhevdet Basha që në stadium me mua. Në stadium me mua. Dhe ma e po edhe nesë në shumë bërë. Edhe lutja, dhe ma për Francët. Êshtë një lobing Shkodran. Përshëndetje për gjithë kolegët tuaj dhe miqë tanë. Në kena ofër, tu do të mundin e kena atasjorë lërë në makinë, edhe kështë si kështë jena automatikisht në danë, nësëm në danë, nësëm në danë. Presim i shala, një surprizë më danë, surprizë. Surprizë, është dë nërra në Italinë, por edhe shimia më danë ka bajagi letarë më hanë me tisi shumë të maja që më ndëbar në atë përbizën. Që këtë për shambull të plasin edhe medjat të Gjermani, Italia, nuk ka për të pasë njësër këtë letë në në Shqipinë, si përësysh. Edhe të fotët, Gjerman e ka një gifije ekipin shqiptarë, edhe thënë atë më hanë si nesha, ku me ka nështirë shumë për Italinë nesër. Shlirim, si pas qësh kjo fitore sot me e vendosë Gjermaninë si kandidate potente për trofe? Po të është Gjermania, dhe më hanë, është dhe më hanë, ata kështë është kanë në rëjtë për titull, është dhe më hanë, brumin e kanë, bajagit mjë se kanë edhe shimbetar, edhe të ri, për si kanë është edhe formën perfekte, në që dhe për kamerat për Europian. Po Gjermania, dhe më hanë, është gjithmonë në ta tërnet, të rënë rëkubin e posë edhe të nërë të Europian, gjithmonë ka kënë në katër që në të që pa më sëtat i dhe punë, ka të pasi fije të qarime, por Gjermani, që janë më hanë, janë 7.8 milion futbolista, si ka si të registrum të Gjermani, që pasi është kom si e të në futbolin edhe
edhe ka njëtë më rënë ta njëtën e përpara në futbol. Edhe ata përmojnë dëllëmën për titullë. Bashkë alëm pas kumëtarën Gjermane, kalëm të kumëtarën e Shqipërisë, sepse një Shqipëri e tërë brenda dhe jashtë Shqipërisë, atje ku jetojnë gjithë Shqiptarët në përbot, e pret me pa durim super sfidën se do të duhet nesër më rëma në orë 21 Itali-Shqipëri. Si duket atmosfera në Gjermani, kanë zbarkuar Shqiptarët, keni pasur kontakte me miqtë tuaj, i keni siguruar ato biletat që ju kanë kërkuar prej kohës? Që kam një, dhe me thonë, për këtu prej Gjermën, me thonë, edhe prej medjas, thonë si, dhe i sëtë, ka një 80.000 Shqiptarë, do të mund Düsseldorf kënë, sepse ka në manë që do të mundi nuk mundi o të përbalojnë manë këtë hotelet, sepse janë manë hotelet dheri në 50 km lek për mundi si janë shqita në biletave në hoteleve, shumë e pështia është prezentë në bileta, edhe pritë si janë dheri në 80.000 Shqiptarë dheri sot që ka në ardhë, në manë në atë zonë, Wuppertal, Essen, Duisburg, Gladbach, Leverkusen, Köln, që në manë është afër kërët dhe mundi, edhe në më thonë, nesër mund pritëm 100.000 Shqiptarë, thonë, por gjysa ka me himen. Nesër, sa gjithë. Shqipra, shikoni si rezultat për të mbyllur këtë lidhje dhe drejt për drejt për Gjermanin? Tesh, unë faktë është ti, unë dhe dhe folë, asë si ti fosë, në mësë jam të fosë në Shqipni, sepse për të sa jena edhe Shqiptarë, jena vesh edhe vetë atë panel. Unë Shqipni, në më thonë, unë e vejtë, në më thonë, 60-40, me këta si duke, pëse na kena ekipin më honë bajekit mirë, mëjtën e kena qëllik, në qëse mëjtja edhe me që fush nesër përbohon, qëse mërë vru loja italiane më honë, por unë tamë si edhe italiane më honë ka me rriti fije, ja si fërën të tënësi, dhe se broja a shumë e rëzikë shumë, dhe broja dhe më honë që në bërë një, aje dhe më honë me gjithdo ku mund bëjnë të danë Italijë, se ke pasysh, Italia dhe mëhon, ashtë mëhon që vëjnë katenashe futbol, ke pasysh, që si unë prezë të mëhon, nesër, i rezultatë mëhon 0-0 në nësa, 1-0-0-1, mëhon, për në të tërja mëhon, mëhon, për tamë si loja nuk kanë më banë, mëhon, shumë gullë nesër, mëhon, që se ata në në kone kje friken, në Italia, pa më të që se ashtë Itali më ashtë, atë në botë dhe Europë dhe tana, por edhe Shqipnia mëhon ka kretë ekipin si janë Njënë tonë në Itali, njësë e më të ebër, këtë mëjtja, nëhonë mëjtën e kena të qëllikë që të mëjtë. Mi pa të nëhonë edhe kjo për kjo, Shqipnia ka një mëjtë nëhonë perfekte. Isha dhe nesër Gjemshidi, një të mirë, edhe që si në më të nëhonë mëjtën kjo edhe qanërët, që si nëhonë funksionën mëjtën në mesër mirë edhe të mesi pushë, Italia më të takonë shumë bërë këtë Shqipnisë. Si Basha ju falenderoj shumë. Si Basha ju falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë, urime dhe për angazhimin tuaj me veteranët dhe shpresojmë që gjatë evropianit jemi përsëri së bashku për të përcjellë dhe emocionet për këtë studio. Ka problem, punë tanë dhe të fala edhe vlazni e shala kam gjësa një vjetë, se aty e kena zemë ndonë i shala. Natër e mjë. I shala për her i shala. Hajtë natër e mjë e bashkë. Rikthehemi në studio me panelin tonë, jemi drejt mbylljes së emisionit, kemi kaluar mbi 60 minuta që jemi drejt për drejt në RTS Shkodra me emocionet evropiane të nata e parë, këtij cikli një mujor që do të jemi së bashku çdo natë në këtë studio dhe do të jemi patjetër nesër mbrëma, shumë i prishme, është super sfida Itali-Shqipëri. Edhe njëherë me këtë praktikë duke u bazuar ardhit tek konferenca e shtypit. Atë tek konferenca e shtypit ku tekniku Silvinho dhe kapiteni Gjimshiti u ngasmuan shumë sidomos nga gazetarët italian, por u treguan shumë optimistë. Për një prezentim cilësor. Edhe shkumja në kampionatin evropian është një duhet me vlerësu mirë edhe puna federatës, sepse ajo punë serioze që i ka bo federata është një pikë kryesore e shkumjes kombëtares në Europian. Cili është lajmi i fundit që thashë? Lajmi i fundit është pak a shumë, me 90% është formacioni, është Berisha në port, Hysa Inkrat Djallë, Gjimshiti Ajeti, Mita Inkrat Majt, Aslani Ramadani 1-4-2-3-1, Seferi, Asani dhe Broja, 2 Kroatë dhe Broja.
parashikohet domthonë që mund të jetë një ndryshim ndoshta tek hysaj, por ky është pothuajse moduli i lojës i Shqipërisë. Ky informacioni që ka aplikuar në seancën e fundit servitor që është zhvilluar mbrëmjen e sotme. Është vërtet. Kështu që besoj se është informacioni ndërmot mirë, them që mund të kenë një rezultat pozitiv. Ndoshta Ismailin, normalisht unë jam më partizan me lutë Ismailin, por ndoshta duke menu që më të kenë menu ekipin më në mbrojtje, edhe ndoshta në dytyrë armojtë që ajete është më mirë edhe normalisht edhe në luftën në erë, edhe duke të kenë po edhe të një jetë arsyshme që të vazhdojnë me ajetin, por shpesoj shkojnë zhë gjë mirë, po vërsi se zjadheve që bëndojnë. Me qashëf Barella Luka, kështu që nga formacioni që është italian, paka shumë, Donnarumma, Di Lorenzo, Bastoni, Calafiore, Di Marco, Barella, Jorginho, Chiesa, Fratesi, Pellegrini dhe Scamacca. Formacioni i frikshëm në emna. Shpresojmë që në fush mos jenë 100% pakën të Barella sepse ishte në dyshim, por me sa shihet kam përshtypjen se do të jetë në fush. Shkëmbi, është thënë vazhdimisht se Shqipëria ka fituar Europianin me pjesëmarrjen e saj, pra duket se edhe pse ka pretendime, edhe pse ka optimizëm, nuk luhen me presion. Presioni është nga kombëtarja e Italisë. Natyrisht, italianët e kanë vlerësuar prej ditësh edhe në komentet mediatike Shqipërinë si një ekip serioz dhe kushtues për to. Ky është fakt që Shqipëria në këtë ndeshje lot më lirshëm, pavarësisht se ekipi italian ka përvojë me përballuar anën psikologjike, nuk është se çalojnë shumë të pikata. Por ajo që duhet theksuar është që e thamë edhe në fillim, Shqipënia është sukses i madh që kemi shkuar deri aty. Kjo s'do të thotë që mos më pretendue, mos më anërrue, sepse thamë gati gati në kurse të barabarta jena, nuk është më Italia e Roberto Baggio, si Del Piero, se Totti, Kudjun e tjere, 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 Buffonit. Pavarësisht se është Italia është kampion në fuqi, por avantazhi i Shqipërisë përveç tjerave, unë gjykoj që këta duhet me lutë lirëshëm edhe kam përshymin se edhe stafi teknik, edhe federata, edhe direkt presidenti me do deklarata që diku shikoj që ujtë ekstreme, a përpjek me niku të ki kjo që përflasim që ata me lutë lirëshëm me dhanë maksimumin pa emocion, sepse me hum Italia në sëmrama edhe bota është jo shqetsume po habit, do të me fitu Shqipënia, nuk është se habitën shumë, edhe me humë Shqipënia nuk është nuk e anëronë kërkush, asë se dërshonë kërkush, por fakti është që ta lujnë lirëshëm edhe duhet me lujnë lirëshëm. Si të mos për ato italian, për ato shqiptar që jetonë në Itali, një rezultat pozitiv në esër mbrëma do të ishte fantastike, për krenarinë e tyre që ato kanë që jetojnë në Itali dhe kanë të drejtë që të mburën me ndryshe nga ajo Shqipëria e më pashme që ka qenë me të tjera opinione, me të tjera parajgjime, tashmë Shqipëria e dikushme me shumë parajgjime është dinjitoze për ballë Italisë që kërkon ta sfidoj. Kjo kombëtare, kjo federatë për mua i ka dhënë autoritet komplet komi shqiptar. Çdo shqiptar në botë sot njihet i barabartë edhe shifet për i tjetëri si i barabartë, i respektuam, sepse sporti është në gjakun e komplet popullësisë, sporti është globalizu bota bashkë me sportin. Kështu që kjo kombëtare ka rritë vlerat shumë Shqipënisë. Nuk duhet mu dëshpru që të shqitnallin, për kundra zi duhet me luftu për në eshe tjetër, do t'ishtë ma mirë në është me paken një kalendar tjetër në kuptimin Kroatia, si skuadrë ma egrë se Italia me palujt në eshe në parë, për me testu vetin, por gjithsesi nuk duhet më dëshpëru, urojmë suksese, me i logikë shnosht, profesionale, i gjveshën prej tifozit, ose si kur mas me kena shqiptarës italian, naturisht Shqipik shkojnë për Italin, por janë a këto që thame, dëshira jonë, mundësit reale janë me bajnë i surprizë. Po atë djecevi drejt mjullin. Po të një unë për mjullin ma tepër, po të njësin atë statistikat, gjithë gazetarët italian, në momentet kur Italia ka dalë kampion, në eshit e para të grupit, si në kampionat botënor, ashtu dhe në kampionat europian, në dison prej këtyne, nuk e ka njësë mirë. Pra, dhe më thonë, kjo është ajo ideja që ne në e pëshpresë. Po të njësëm të statistikat, kena 4 në eshit me Italin, jena 4 me 0 për Italin,
7-1 rezultat, dhe dëmon të gole vërashi, dhe për ne prapa është krat tjetër. Në një intervjist që kollon Eric Cantona, më bëni edhe përshtypje, pasi i bëni një pytje, ke vlerëson statistiken apo realitetin, tek burimet njërzore, u shpresë shumë bukur, në ishja statistikat janë statistikat për të shkryt, realiteti është dy të fusha, qovëse nuk do të kesh siguri dhe nuk do të kesh honor, atëherë nuk do të jesh në fush. Pse kanë pas honor dhe pse kanë pas siguri, kjo ekip është aty. Dhe shpresoj që honorat vazhdojnë. Kjo është përmyllje më atë e për kështu që... Ki moment tashme i ka ardhur, moment shumë dramatike, nuk më themi më tashme nesër, që duhet thënë sot, se të kemi kaluar orën 24, jemi futur në datën tjetër, pra pikisht në datën 15, ku mund themi sonte në darëk, Itali-Shqipëri është krye ndeshja e ditës së dytë të gjithë shqiptarët të sy e vesh që kanë në Gjermani, jo vetëm ato që janë live në stadion, por edhe me mijëra të tjerë që e presin si në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë me shumë emocion këtë ndeshje. Ne do të jemi nesër mbrëmje pikërisht në këtë studio për të komentuar këtë ndeshje, por sa për informacion përpara se të mbyllim, përpara ndeshjes Itali-Shqipëri luhet në stadiumin Loro Borici, një ndeshje e rëndësishme miqësore përgatitore e Vllaznisë me Budućnostin e Podgoricës që fillon në orën 18 deri në orën 20 është kjo ndeshje që nuk e dëmton edhe sfidën për të ndjekur Itali-Shqipëri, para një lajm edhe për Vllaznin, meqense Vllaznia ka interes edhe për tifozërinë, një ndeshje ku pritën të testohen edhe blerjet e reja që nuk janë të pakta. E mbyllim këtu për sonte, faleminderit Mirë Shkëmbi për pranimin në studio. Faleminderit Edmond Doçi, faleminderit edhe Ardit Manit, falenderoj edhe kolegët e mi, pikërisht Ani Camaj që ishte në terren me lidhjen e drejt për drejt e shoqëruar nga kolegu in Mario Gjini, falenderoj naturisht edhe teknikën e cila ishte e gatshme në çdo moment, jo vetëm për përcjelljen e këtyre komenteve në studio, por sidomos për lidhjet direkte qoftë me Ani Camaj në terren në pedonale në Shkodës, por sidomos me Gjermaninë, me kolegun ton Ervin Baku, si dhe me ish futbolistin e Vllaznisë dhe të kombëtarës Shlerin Basha, pa pikërisht të falenderoj kryeteknikun Valmir Hysa, përgjegjësin e transmetimit Nino Jakova dhe kolegun tjetër Ensar Basha. Natyrisht nuk duhet lënë pa thekur dhe pa përmendur edhe mbështetja e drejtorit të këtij televizioni, Jetmir Shpuza, i cili ka ditë të tëra që është shumë i angazhuar, i përkushtuar për të dërtuar edhe këtë emision dhe për të nxjerr gjithçka mirë dhe bukur. Surprizat e tjera na presin në ditët e vazhdim. Mos u largoni nga ky ekran, do të jemi së bashku për një muaj, pra 14 qershor, 14 korrike emocionet e evropianit Gjermani 2024. Këtu ndahemi, përshëndetja nga unë, nga Gaspar Marku, takohemi përsëri sonte në darkë, sepse thamë kemi kaluar, kemi futur në ditën e re, sonte në darkë në orën 23, më njëherë pas ndeshjes Itali-Shqipëri. Deri atëherë, miru pafshim.